Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këmbë Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me Tritan Shehun dhe Gazmen Koduzin, pikërisht kryetari dhe nënkryetari i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Mirë se erdhët në emisionin Këmbë Vështrim. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma së gjithë. Zoti Shehu, do të nis fillimisht me ju për markën vështrimin tuaj në lidhje me situatën politike në vend. Situata politike në vend. Padyshim që është komplekse. Momentin, sepse Shqipëria po shkon dhe procesit elektoral në një gjendje vërtet me mjaft probleme, në një gjendje ku kemi një atmosferë cila dominohet nga faktorë të cilët qartësisht kërkojnë të interferojnë në procesin zgjedhor, në rezultatin e procesit zgjedhor dhe që janë të lidhura fatkeqësisht me botën e krimit, me drogën, që janë të lidhura pastaj me sektorët dhe segmentet e pushtetit të cilat realisht janë përgjegjës dhe kanë lejuar këtë situatë, do thoya të jashtëzakonshme dhe të pashëmbullt në Shqipëri, mbushjen e saj në territorin e saj me ashashin, me drogën, dhe padyshim që këto para, këto vlera materiale që dalin, të cilët i zotrojnë grupet kriminale dhe segmentet e lidhur me pushtetin që janë të lidhur me të grupe kriminale, kanë si objektiv përdoren edhe në procesin elektoral për të interferuar në këtë proces dhe për të deformuar në këtë mënyrë vullnetin qytetarëve. Por gjithashtu këtu kjo lidhet dhe me përdorimin e këtij fenomeni tet negativ në vendin tonë për bërë impresion të fshatarëve të cilët nga varfëria kanë rendur mbas këtij fenomeni apo të joshur nga propaganda absurde për të simuluar të fenomen, pra me presionin që bëhet qytetarëve, sepse i kanë kryer vepra kriminale dhe për të përdorur të presion, për të bërë që të interferojnë në mënyrë në procesin e votimit. Unë dëgjova para dy ditësh komunikatën e policisë që shkarkuan disa drejtues të policisë. Po, në fakt keni patur një reagim edhe në disa pikish, në disa qarqe të vendit. Në Facebook nitem me këtë gjë. Dhe dua të them qartësisht që aty shumë mirë që u shkakuan. Por ama nuk janë të vetmit. Sepse ky është një fenomen, i mbarhapur në Shqipëri. Një fenomen që prek të gjithë territorin shqiptar. Pra këtu kërkohet një ndërhyrje e gjerë e thellë në të gjithë hapsirën shqiptare, sepse i tin fenomen nuk mund të kishe një parapit të tilë, absolutisht, pa në qovë se fustutura shetërore që janë ngarkuar për të mbrojtur zhvillimi jetës normale, nuk do të lejonin që Shqipëria të ishe në të situatë që është sot. Dëgjoj gjithashtu që është përfshirë dhe ushtria në të proces. Dhe të drejtën më kujtuan qik me ironi, shprehet dhe deklaratat e qeverisë të pak javë përpara, pikërisht kur u kërkua të futej ushtria dhe kur u deklarua se ushtria s'mund të përfshirë një gjë. Jo se nuk është drejt përfshirja e ushtrisë, është shumë e drejt, por që këtu tregon që jemi në situatë e zakonshme. Sepse ushtria mund të lëvizë, mund të përfshirë në të tilla procese kundër krimit, ku ka situatë e zakonshme. Pra Shqipëria realisht është një situatë e zakonshme, e cila është shqetësuese dhe shkatruese për ne, si Shqipëri, por është shqetësuese dhe dëmtuese edhe për partnerët tanë ndërkombëtar, drejt cilëve çdo ditë shkojnë me tonelata drogë, jo me kilogram, jo me 10 kilogram, por me tonelata drogë, të cilët padyshim krijojnë në këtë mënyrë dhe funksionojnë në bazë një lidhje të krimit shqiptar dhe krimit ndërkombëtar. Pra, situata pa dyshim absolutisht e jashtëzakonshme dhe kërkon veprimin e zakonshme. Dhe këtu e ka thelbin esencën. Lëvizja e Partisë Demokratike, në fakt do thoja, nuk është një lëvizje thjeshtë e Partisë Demokratike, por është një lëvizje qytetare në tërsi që ku Partia Demokratike, si forcë kryetore opozitare, pa dyshim duhet marri përgjegjësitë e saj për drejtuar të lëvizje, për mos e lëndë shkrytjet anarkiste, për të disiplinuar dhe kërkesës të lishme, të drejtë, të domosdoshme, për të siguruar një proces zgjedhor të lirë,
një proces zgjedhor demokratik, një proces zgjedhor të pa deformuar dhe një proces zgjedhor që të përfundoj me një rezultat i cili në përputhje me vullnetin e elektoratit që të votoj. Pra, këtu e ka dhe themelin dhe kjo kërkesë, kjo lëvizje që ka filluar e Partisë Demokratike në të momente, e cila pa dyshim ka gjetë një përkraje të gjërë, jo vetëm popullore dhe thojë tashti, por, fatmirësisht, e theksoj fatmirësisht, e shof me knajsi, ka gjetë një përkraje edhe të forceve politike që janë në koalicionin qeveritar, të cilët të në radhë, po i konsojnë të drejtë kërkesën opozitës. Besoj kene parasysh reagimin e Zotit Meta. Absolutisht, i pari ishte Zoti Meta, që është forca e dytë e koalicionit qeveritar, e cili ishte një reagim racional, i përgjegjshëm, në përputhje me problemet e mëdha të vendit, por edhe të forcat të tjera, sot me më të vogla, që janë pjesë koalicionit qeveritar, gjë e cila tregon që tashmë sensibilizimi që bëri Partia Demokratike, mënyra si e ngriti Partia Demokratike të probleme në krejt paqësore, krejt demokratike, krejt civile, tregojnë që ka kryer efektin dhe ky problem është real. Pra tashmë unë mendoj se jemi në një pozicion pa kthim mbrapa, nuk ka kthim mbrapa. Çdo tentativë për të bllokuar të proces gjithë mekanizmave për siguruar zgjedhje të lira të ndeshme dhe mekanizmi kryesor dhe thelbi i saj është pikërisht një qeveri teknike, e kujdesit zgjedhor, e besimit, të si duash mund të quhet, emri nuk ka asnjë rëndësi. Do të shohim në termat e martimit, emri nuk ka asnjë rëndësi. Një njëta gjë, një qeveri për të krijuar një atmosferë besimi dhe për të përpjekur për siguruar një atmosferë dhe një hapësirë për të bërë të mundur që procesi zgjedhor të jetë sa më demokratik dhe sa më i lirë, sepse ndryshe pasaj rrezikohet jo vetëm procesi zgjedhor, por rrezikohen të gjitha hapat e mëtejshme të Shqipërisë. Pra, jemi në një proces ku neve nuk mund të kthehemi mbrapsh, jemi në një proces që tashi ka kaluar dimensionet edhe të Shqipërisë vetë, sepse ka dhe një përkraje ndërkombëtare. Unë sa po erdha, ka dy ditë që erdha nga Malta, ku bëm mbledhje e Kongresi i Partive Popullore Europiane, dhe ku neve gjetëm padyshim mirëkuptimin e gjërë, absolutisht mirëkuptimin e gjërë, gjetëm mbështetjen e fortë të partive si Motra, të kolegëve tanë, sepse në të vërtetë kjo kërkesë tashmë është e qartë. Dhe argumenti i kësaj kërkese, thelbi i kësaj kërkese është i dukshëm për gjithë. Sepse siç thash pak përpara, kjo drogë me tonelat po shkon larg Shqipërisë. Të dhënat janë vetëm nga Shqipëria, po janë edhe nga shërbimet dhe nga strukturat përkatëse partnere, janë nga Europoli. Pra tashmë mund të them se është zbuluar e vërteta. Dhe jemi para një situate ku në realisht proceset që të hapet në ndërmar, tashmë janë të detyrushme, janë të përcaktuara, përçuar në të që thashë, së pari për një qeveri që të kryoj një besim të përbashkët, ku e që janë ndonëtojt pa dushim i gjithë forse politike, nuk është janë të vetëm PD-ja, apo asë të vetëm LSI-ja, apo asë vetëm PD-ja me LSI-na me dikë tjetër, por do të ndërtojt në bashkëpunim me gjithë forcat politike parlamentare, ku një rol të madh do të ndërtojnë se qeveri do ketë PS-ja vet, absolutisht. Gjithsesi mbetet për të parë. Por që siguroj, se do shkojnë gjërat në vijim. Unë nuk mendoj që do të mund ketë oscilacione në ecurinë e ngjarjeve. Mendoj se shumë shpejt ngjarjet do të evoluojnë në këtë drejtim sepse realisht, atë me shumë bindje, unë nuk shoh zgjidhje tjetër. Në fakt, deri tani Rama duhet të ishte vendosur të shkojë edhe vetëm në. Jo, është pamundur. Ajo është për mua, unë besoj që edhe Zoti Rama vetë kupton që nuk është mundur një tillë. Ato janë më shumë thirrje deklamative, por janë të gabuar, sepse unë mendoj që Zoti Rama duhet të jetë racional, duhet të kuptojë dhe ai gjendën reale. Por mbi që të krijojë një opozitë artificiale, domethënë. Që ato janë të gjitha gjëra që s'mund të ndodhin. Mos gënjein, askush nuk duhet të përpiqet ta bëjë strucit, fusi kokën edhe mendoj që ai është bota e tij në atë hershirën e strucit. Jo, nuk është, nuk mund ndodhi kjo gjë. Unë mendoj që edhe Zoti Rama ka në momentit të kërkoj të shojt vërtetën në sy dhe të pranoj të vërtetën dhe të pranoj të eci në këtë rrugë e cila është e imponuar nga gabimet e ti, nga problemet që a i dhe qeveria ti i kryuan, sepse këto problemet i kryua e qeverisje, a i si kryeministër, stafi ti, absolut nuk erë nga qieli të probleme, ti balafaqoj dhe të kërkoj të evitoj më të keqen
dhe të ecim tashmë drejt një zgjidhje e që të na çojë proces zgjedhor normal në Shqipëri. Okej. Okay. Zoti Koduzi? Situata politike e kohëve të fundit është dominuar dukshëm nga protesta e Partisë Demokratike që sot hyri në ditën e 45 të saj, një protestë unike në Shqipëri gjatë këtyre 27 vjetë demokraci. Ka filluar në 18 shkurt, ku boshti i kësaj proteste, thelbi i kësaj proteste është janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Por pa harruar dhe gjithë problematikat që ka shoqëria shqiptare duke filluar nga papunësia, ekonomia e dobët, çmimet e larta, taksat e larta dhe gjithë më radhë. Por a ka qenë kjo protestë dhe këto kërkesa të Partisë Demokratike që sigurisht për të arritur zgjidhje të lira të ndershme nuk ka besim ke qeveria Rama dhe kërkon një qeveri teknike. A ka qenë një kapriço e PD-s, po të themi kështu, apo ka qenë diçka që ka ardhur pasojë disa veprimeve në radhë të qeverisë Rama? Unë mendoj që ka qenë si pasojë disa veprime në radhë të qeverisë Rama, e cila që për shkak të zakonit që në zgjidhjet e Korçës, si mani mend 3 muaj, 4 muaj mbas zgjidhjet përgjithshme 2013 bleu vota me 20.000 lekë studentëve. Dhe më e hapura, më flagrantja ka qenë zgjedhja e Dibrës, ku un kam qenë prezant aty dhe kam parë me sytë mi si njerëzit ishin të friksuar, ishin të dhunuar, ishin paguar, ishin shantazhuar në mënyra të ndryshme, saqë kur vinin për të votuar, familjarisht donin votonin hapur. Dhe kjo votim hapur i tyre në mënyrë, do të thonë pothuajse me dhunë, tregonte që ato ishin të frustruar, ishin të shantazhuar që duhet patjetër të tregosh votën, ose ishin bler me lek ose ishin dhunuar në mënyrë tjetër. Pra, dhe sigurisht kjo gjë mund ndodhte në zgjedhjet e ardhshme. Pra, duke nisur nga kjo, Partia Demokratike dhe gjithë opozita nuk ka besim tek kjo qeveri që mund të kryejë zgjedhje të lira të ndeshme. Dhe me qëllim që të kryejë këto zgjedhje të lira të ndeshme, ka kërkuar një qeveri teknike, e cila duhet krijojë disa duhet të realizojë disa kushte para se të shkojmë zgjedhje, siç përmendët profesorët, dekriminalizimin e plot, largimin e kriminalëve nga zgjedhjet. Pra, kriminalëve të cilët janë marrë me drogën, mjellin dhe shitjen e drogës, që këto parë droge mos të ndikojnë në zgjedhjet e përgjithshme. Pra, krijimi disa parakushte me qëllim që të kemi zgjedhje të lira të ndeshme. Pra them që gjithë kjo situatë politike është dominuar nga protesta e Partisë Demokratike dhe me sa duket profesori Tritani e përmendi, të gjithë palët politike përveç Edi Ramës, po bëhen koshient për situatën, po bëhen koshient për rrugët e zgjidhje të ndërgjeshëm, dhe pak a shumë po vjen aty ku të cilat ka të pikat të cilat ka propozuar Partia Demokratike që në fillim. Pra LSI-ja e përmendi para ditësh e bëri deklaratë tyre mbrëmë në emision televiziv edhe përfaqësuese deputete e partisë e PD-s ka përmend të njëjtat gjëra që pa opozitën nuk ka zgjidhje. Kështu që vetëm Edi Rama po presim zonja Doda po presim të reflektojë dhe ai i fundit dhe pastaj të shkojmë drejt një zgjidhje paqësore si gjithmonë është gjetur në momentin e fundit. Dhe ju e përmendët pak, a mund të kemi zgjidhje pa opozitën? Nuk e di si mund të ketë. Çiko, do të kuptoj diçka. Që janë dy element në një proces. Marr shkas nga deklarata e fundit e ambasadores gjermane. Çiko, unë nuk dua të bëj asnjë koment. Është zgjedhje partive nëse duan të marrin pjesë ose jo në zgjedhje, domethënë. Asnjë koment për as një deklaratë të kujt ambasador. Unë do të them të gjë që ka dy element në një proces zgjedhor. Janë probleme strikt legal, strikt teknik, më thoja, dhe është e pasaj hapësira e madhe politike. Një proces zgjedhor nuk është një proces strikt teknik, sepse një proces zgjedhor lidhet me një vendim politik, lidhet me një hapësirë politike. Pra, lidhet me atë që me legjishmërinë politike të produktit të zgjedhjeve. Pra, nuk është thjesht të plotësohen normalisht ato procesit balet e zgjedhjeve, e të përqësohet edhe i raporti për edhe darë një ustat teknik i thjesht. Problemi është se aji rezultat për të plasim dhe jure, aji mund një do të themi, do vide dhe jure, do vide dhe jure, prit, do vide dhe jure, jam të elementi politik, të mire i përgjishëm. Pra, nuk mund dali jashtë një konteksti politik. Një proces zgjedhor dominohet në ratë të parë nga konteksti politik. Dhe, në një fjosë gjykojmë në këtë mënyrë, si njerëz tashmë që merren politik, një proces zgjedhor nuk mund të jetë pa opozitën. Sepse ata që ndeshën, kuptimin e jo të keq fjalës, në një proces zgjedhor është majoranca të opozita. Nuk mund të ndeshet vetë majoranca midis saj. Pra një proces zgjedhor i cili bëhet pa opozitën, nuk ka asnjë produkt politik. Pra si tillë, nuk mund të qëndrojë politikisht dhe pra si tillë nuk mund të qëndrojë si proces zgjedhor. Është i dështuar të shëmbet
Edhe nëse pranohet roli në opozitë, këtë rast mund ta luajë zoti Blushi. Nuk mund ta luajë kërkush rolin opozitës, nuk mund të luajë rolin opozitës kërkush i cili nuk është opozita e vërtet. Nuk është opozita e vendit. Aq më shumë këtu flasim jo për një opozitë që ka 3%, 4%, 5% të një vendi, po flasim për një opozitë e cila ka minimalisht 40% të një vendi, që është Partia Demokratike, sepse realisht në Shqipëri ka vetëm një opozitë, unë e kam thënë gjithmonë, ka vetëm një opozitë, është Partia Demokratike. Pa Partinë Demokratike nuk ka opozitë dhe ashtu si asnjë forcë tjetër politike në Shqipëri nuk mund të zëvendësojë Partinë Demokratike dhe opozitën shqiptare. Mos kemi iluzione kot. Mund të ketë opozitë pa gjithë secilën nga edhe nga përbërësit e opozitës vet, por nuk mund të ketë opozitë pa Partinë Demokratike. Nga tjerë mund të ketë, sepse i tjerë janë dimensione. Në politikë ka një dimension, ka një rol. Dhe ky rol nuk mund ta zëvendësoj kush rolin e Partisë Demokratike. Pra një proces zgjedhor është i vdekur që në tentativën e parë që kërkon të bëhet pa Partinë Demokratike, nëse dikush do kërkon të ta bënte, por nuk mund të bëhet. Çka di, askush mund ta bëjë të gjë. Prandaj zoti Meta, që thash pak më parë me racionalitet, me një mendim politik dhe tim politikani, tha, nuk mund të ketë proces zgjedhor pa Partinë Demokratike, sa ashtu s'mund të ketë. E lëmë shkëtë themi ne, kur e thon kundërshtari jon politik, që është LSI-a, që është Itmajtës, që është pjesë e koalicionit qeveritar. Mendoni se do të qëndrojë deri në fund se deklarata e zotit Meta? A nuk e di. Atë janë problemet e unë besoj që mendoj që po, ajo është problemi, unë nuk di se ka dikush në taktikën e tij. Së dyti, pra, me gjendjen që kemi sot, kemi edhe një pengesë të madhe juridike dhe formale për të bërë zgjedhjen e situatës, sepse numrat që janë sot në parlament janë më shumë në favor të një qeverie teknike, janë më shumë në favor të një procesi zgjedhor mbasi të siguruar kushtet, se sa të një procesi zgjedhor pa opozitën. Sepse dhe forcat të tjera majorancës janë shprehur për të gjë. Pra kemi edhe një element juridik tashmë, kryesisht në favor të kësaj ideje të drejtë, që hajde të mbledhim bashkë, të bëjmë një qeveri besimi, kujdestarie, teknike, qoftë si të duash. Edhe me kostën e shtyrës së zgjedhjes. Shiko, nuk është rapat që në Shqipëri nuk premton më thjesht. Nuk është një rapat që në Shqipëri nuk kemi shtyrë zgjedhjet. Mos harrojmë të 2007-ën, vetëm me një kërkesë të thjesht të zotit Rama të PS-s për certifikatat e votimit, për zgjedhjet lokale, për certifikatat, po ushtyn 3 muaj. Pra, më edhe ky është një vullnet politik. Sepse në këto procese dominon vullneti politik. Dhe kur vullneti politik është i qartë, siç është rasti i kushtetuar në këtë rast, asgjë nuk shkelet nëse ka një vullnet politik të përgjithshëm. Asgjë nuk shkelet. Asgjë nuk shkelet. Ka vetëm një vullnet politik që vendos. Shkelet, me sa po shohim Zoti Rama po mbahet pikërisht këtu tek kushtetuta, po mbahet për mua në mënyrë të gabuar dhe unë t'ja siguroj që nuk do mbahet gjatë. Se s'mund të mbahet. Se s'mund të ketë të tjera procese pa pikërisht pasur hapësirën, mbështetjen, mbulesën politike. Dhe nuk mund të ketë formalisht të kështu dhe politikisht. Jo. Këto procesi dominohen nga hapësira, nga umbrella politike dhe cila është e qartë tashmë për ku është dhe si është. Pra, unë e bindur që Zoti Rama kërkon të luaj me rezistencën, por unë jam i bindur se kjo rezistencë tashmë është në mbarimin e saj dhe shumë shpejt do kalohet në një proces tjetër, do implementohen këto mekanizma që unë tash për siguruar një proces zgjedhor të sa më të besueshëm për të gjithë dhe të krijohet një atmosferë qeverisëse e besueshme nga të gjithë për procesin zgjedhor dhe kjo nuk ka rrugë tjetër, ti je realist. Unë nuk shoh as edhe një rrugë tjetër për të çështje. Qofse nuk kemi lëshim nga ana e Zotit Rama, do ketë. Do vazhdohet me këtë ritëm, domethënë. Çfarë do vazhdojë sërish aty? Ti je i bindur që do ketë. Ti je i të bindur që do të nuk është punë lëshimi, nuk kërkohet një lëshim. Ktu kërkohet, domethënë, mos kuptojmë, mos këtu nuk ka lëshim fare. Tu ka një detyrim për të qenë realist për situatën politike të vendit, realist për vullnetin politik të shumicës tashmë, tani shumicë, tani shumicë ky vullnet politik, nuk është vetëm i OPD-s, i opozitës, tani është dhe pjesë e majorancës, pra, tashmë ky është një vullnet politik i shumicës së vendit, për këto ndryshime, për këtë domosdoshmëri, dhe askush nuk mund t'i qëndroj, të rezistoj, të blokoj, një vullnet politik tashmë të shumicës. Kjo është e mbaruar.
edhe po të ishte një votet politik vetëm i PD-s, i opozitës, Paca nuk mund ta bllokonte kërkush. Dhe nuk mund t'i kundërvijë kërkush përfundimisht. Aq më shumë tashmë që kemi një mundet politik të shumicës. Kjo pra, jemi absolutisht në një rrugë të tillë. Po sigur zoti Rama bëj këtë lëshim momentet e fundit, domethënë. Po tash sikur zoti Rama nuk di çfarë bëj zoti Rama sinqerisht, po unë gjykoj në prizmin jo, e një raportit politik. Që vjen teknike momentet e fundit. Unë gjykoj, është e nevojshme koha. Po unë mendoj që zoti Basha tha qartë. Në mos unë nuk besoj të gaboj se kanë dëgjuar qartë di ose pardje që duhen së paku 100 ditë kohë qeverisë teknike për çuarin proces zgjedhor. Atë patjetër do kemi shtyrë pra, zgjedhësh domethënë me këtu. E tha shumë qartë gjë. E tha shumë të shkoqur kur i thon të deklaruar dhe kjo është e vërteta. Sepse kjo qeveri teknike, a quhet tash besimit, a të mirëkuptimit, a të kujdestarisa, që si të duan emi s'ka rënë si fare, të proces zgjedhor do një farë kohë të implementojnë masat, të bëjnë ndryshimet, ti kundër vjet atyre faktorëve që rrezikojnë procesin zgjedhor për të çuar një proces zgjedhor sa më të besueshëm. Kjo është e vërteta. Pra, unë nuk mendoj dhe gjykoj se dikush, kushdo qoftë ky, kushdo qoftë, mund t'i kundërvijë tashmë këtë vullneti politik të shumicës së hapësirës politike shqiptare dhe shqiptarëve vet. Dhe Koduzi? Nga sot era mund pritet gjithçka, por ne që në 90-të kemi fituar pluralizëm politik, demokracinë, pra një sistem demokracie është kur ka pluralizëm politik e pluralizëm mendimesh. Dhe pluralizëm në këtë rast kur ka pozitë dhe opozitë. Dhe nuk mund të shkohet sta profesori në zgjedhje duke qenë vetëm pozita. Pra midis GAR, midis PS-s dhe SE-s, çka kuptimi ka? A duhet të jetë opozita që të jetë në GAR, pra duhet të kemi GAR, që të kemi zgjedhje, jo votim. Se votim ka pasur para 90-s, ka pasur midis Frontit Demokratik, Bashkimit të Rinisë, Partisë Punës gjithë më radh. Po ka pas vetëm votim, s'ka pas zgjedhje. Ndërkohë që mbas 90-s me sistemin pluralist me demokracinë, ka zgjedhje dhe që të ketë zgjedhje duhet të ketë GAR. Dhe që të ketë GAR duhet të ketë pozitë dhe opozitë. Dhe në këtë rast, pa pjesëmarrje në opozitë nuk ka kuptim GAR. Mund të jetë ligjërisht statusi siç përmendi, siç ka përmend persona të ndryshëm, por çështja që ndron që nuk ka moral. Dhe mbas 6 muajsh do futen prapë zgjedhje, që të futet dhe opozita të bëhet GAR. E njëjta gjë ka ndodhur në 96-ën dhe e pam se çfarë ndodhet në 97. Shiko, do të kuptojmë gjë, edhe një duhet të them te kjo. Po nuk kërkohet lëshim nga zoti Rama, nuk kërkohet lëmosh nga zoti Rama, nuk kërkohet asgjë tillë. Këtu jemi përpara lëvizjeve të detyruara që duhet bëjë zoti Rama. Ai është përpara lëvizjeve të detyruara, s'ka. Dhe nga ana ligjore, dhe nga ana legale, dhe nga ana politike. Se tashmë është një shumicë që kërkon të gjë. Nuk është thjesht një vullnet politik vetëm opozitës tashmë. Tani është edhe formalisht kjo lëvizje është e detyruar për të bërë dhe nuk pranë, unë nuk shoh asnjë mekanizëm që mund të bllokojë televizje. Dakor, çuar deri te procesi. E zën pranon Rama do krijojë çeri teknike, do bëjnë zgjedhjet. A nuk krijon kjo një precedent për të ardhmen? Nesër ndoshta Rama që mund të jetë në opozitë, mund të kërkojë të njëjtën gjë, domethënë. Unë të kuptoj drejt, edhe realisht këtë pyetje mua ma kanë bërë dhe të tjerë. Edhe të huaj ma kanë bërë të pyetje. Dhe me një mendje e cila nuk e njeh mirë Shqipërinë, më do duket e drejtë, do thoya po, është drejt pyetja. Por në qoftë se do të thellojmë, do të shikojmë realitetin shqiptar, do të shikojmë që kjo pyetje nuk mund të aplikohet, nuk mund të realizohet në realitetin shqiptar. Pse? Sepse Shqipëria sot është në gjendje të jashtëzakonshme. Shqipëria është mbushur me drogë. Shqipëria është mbushur me grupe kriminale. Shqipëria është mbushur me trafiqe. Amazoni ose BE sot që grupet kriminale kanë 2 miliardë euro, u them kanë më shumë se 2 miliardë, jeni të bindur 2 miliardë pak. Nga cilat mund t'i vënë përdorim edhe blerës procesi zgjedhor, pra Shqipëria sot është një gjendje e zakonshme. Dhe situata e Shqipërisë nuk mund të gjykohet sot me situatën e gjendjes të zakonshme dhe normale, siç mund të jetë në një vend tjetër. Pra dhe masat që kanë Shqipëri kërkojnë masa të jashtëzakonshme. Dhe për këtë gjë sot është vullneti i shumicës së politikës shqiptare dhe i shumicës elektoratit shqiptar. Jo vetëm vullneti i opozitës. Që ose nesër, pas disa vitesh, Shqipëria do jetë përsi një zakonshme, absolutisht do përdojnë metodat e zakonshme. Shë qartë, është normale. Që ose nesër, Shqipëria do jetë përpa një situatet të jetë ndryshe, të jetë vështirë, e që nuk mund zhjithet nga normat e zakonshme, do përdojnë metodat e zakonshme, absolutisht. Është kuptushme kjo gjë.
Unë shpresoj që Shqipëria, mbas zgjedhjeve që do bëhen, mbas rotacionit politik, të hyjë një rrjedh normale, të hyjë një gjendje zakonshme, të largohet nga droga, pastrojë territorin nga droga, të pastrohet nga grupet kriminale, dhe mos ketë nevojë më të implementojë metoda dhe masat jashtëzakonshme si këto që kërkojnë Sarradhe. Unë e pranoj. Janë masat zakonshme, por historia e zakonshme. Kjo është e vërteta. Duhet lutemi shumë realizëm të vërtetën. Dhe aq më shumë të masat jashtëzakonshme tashmë kuptohen, pranohen nga shumica e politikës shqiptare. Pse? Sepse situata e zakonshme është e kuptueshme, lezueshme nga shumica dërmuese e politikës elektoratit shqiptar. Për vetë nuk e di zoti Rama dikujt tjetër që nuk do ta kuptoj, sepse po ta pranoj, po ta kuptoj, do të pranoj që kjo është përgjegjësia e tyre që e kanë krijuar. Dakor, përmendët ndërkombëtarët, faktikisht u bë një debat i madh, domethënë opozita thotë kemi mbështetje, ndërkohë që majoranca kanë tjetër thotë kemi mbështetje. Kush është realiteti? Shiko. Unë nuk besoj që në hapsirën demokratike jashtë vendit tonë ti e dikush që të pranoj një situatë ku vendi dominohet nga droga. Shiko, aji është një kërkesë normale për të kthyer në parlament marrë pozicione. Kërkesa jonë është që po do kthehemi në parlament, do marrim të gjithë procesit dhe përgjegjësitë për procesit që janë ngelur për gjyqësinë në parlament, por mbasi të bie dakord për të gjithë mekanizmat që procesi zgjedhor të sa më i besueshëm. Absolutisht, ne pranojmë të gjithë që do kthehemi në parlament. Nuk thotë një zokthehet. Bile pse bëhet një televizie që të krijojmë një parlament nesër të besueshëm, një parlament demokratik ku mos ketë kriminalë brenda. Shikoni si është sot. Ku mos ketë deleguar nga kriminalët, ti shikosh po ndodh sot. Ç'po bëhet gati ndodh sot. Jo, para themon të gjë. Që kriminalë të njohur, që vetëm kur futen në parlament, për shkak se prangohen nga ligjit të kriminalizimit, por përpiqen të fusin njerëz të afërt. E pranueshme është kjo? Absolutisht, ky është një kamuflim. A keni fjalën për zgjedhjet e ardhshme në Bashkinë e Kavajës? Jo, jo në Bashkinë e Kavajës. Edhe për përgatitjet që po bëjnë, që po bëhen nga disa segmente të politikës shqiptare të majta për zgjedhjet e ardhshme politike. Kërkojnë të kamuflojnë, të penetrojnë njerëz të afërt, element kriminal, kur vetë shikojnë që nuk do të kandidojnë dot. Dhe kjo është e vërtetë e madhe. Unë di të më emra dhe më emra bile, po nuk dua, s'kam se të merrem sot me këtë punë. Do vi kohë do merrem edhe më emra dhe më emra. Pra, kjo është e vërteta. Pra pikërisht për krijuar një parlament pa këtë element. Ku njerëzit diskutojnë me idera, me teorira, me mendime, ku njerëzit janë sa më intelektual, ku njerëzit vlerësohen nga vlera intelektuale e tyre, nga gjuhët që dinë, nga diplomat që kanë, nga studimet që kanë bërë, nga librat që kanë shkruar, dhe jo nga jo se sa trafik droge ka bërë apo sa trafik profesioni ka bërë, siç po ndodh sot. Prandaj, pikërisht për të evituar këtë gjë, kërkohen to masa që janë sot, të cilat unë jam i bindur që edhe partnerët tani mirë presin. Ne kemi thash në Partinë Popullore Evropiane në forum gjithësisht me miqtan, shumë gjithësisht, një pjesë ta pjesë e tyre ju keni parë kanë ardhur këtu. Një pjesë kanë shkuar letra, një pjesë do shkojnë letra ditët që vijnë në mbështetje të kësaj ideje të madhe për të mos deformuar procesin zgjedhor, në mënyrë që procesi zgjedhor të përfundojë me një parlament që të përshtatet vullnetit të popullit dhe përbërjes së popullit shqiptar, si nuk ka shumicë grupe kriminale, por përkundër dominohet nga ka shumicë dërmuese të njerëz normal të ndershëm që duan jetë normale, duan një jetë sa më të qetë dhe sa më brenda rregullave dhe ligjeve. Dakord, unë faktikisht në fillim të emisionit ju prezantova si kryetarin e kryetarit të Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Do doja ta nisem me zotin Koduzi. Si është gjendja e shëndetësisë në Shqipëri? Gjendja e shëndetësisë në Shqipëri është, me thënë të drejtën, me fjalësh katastrofë. Do të thosh, e themi ne pse jemi të opozitës apo se realisht është gjendja. Mjafton të shikosh shërbimin shëndetësor që ofrohet, mjafton të shikosh gjendjen e spitaleve, mjafton të shikosh mënyrën e ofrimit të shërbimit, nga kush menaxhohen, sa parë hidhen, pra sa financohen, a janë të furnizuar mirë apo jo. Të gjithë këto elemente së bashku çojnë deri te sa deri në përfundimin që gjendja shëndetësia shqiptare sot është në një situatë
të keqi. Nuk mund të themi jo të mirë, po është një situatë jo shumë të keqe. Nisur për të bërë një analizë të situatës shëndetësore, faktikisht jemi në fund të mandatit të rilindjes, në fund të 4 vjeçarit, dhe më saktë do të ishte ose më ndeshme të bënim një analizë të premtimeve të tyre në 2013 që i bën populli shqiptar për të ardhmën pushtet. Dhe ku premtimi më madhor i tyre ishte shëndetësia falas, the influenza. Shëndetësia falas faktikisht nuk ka. Shëndeti është një mall që kushton shumë shtrenjtë, kudo në botë, është goxha i shtrenjtë. Në vende të ndryshme harxhimet shëndetësore per capita për person janë të mëdha, duke filluar nga Amerika që është diku te 6000 dollar etj. Ndërkohë që në Shqipëri harxhohet shumë pak për shëndet. Të thua shëndetësi falas apo premtimi që i bëri Partia Socialiste dhe Rilindja shqiptarëve ishte që të bëjmë sistemin si në Angli, që nuk do paguani lek. Por që thua nuk do paguash lek do thotë nuk do paguash sigurime shëndetësore. Por çfarë ndodhi gjatë këtyre 4 vjetëve? Ndodhi e kundërta e premtimit që ato bën. U rrit sigurimet shëndetësore. Si u rrit sigurimet shëndetësore? U hoq tavani i pagave për pagimin e sigurimit shëndetësor. Nëse deri në 2013 kishte një tavan maksimal për pagimin e kontributeve, që është 3.4%, ku 1.7% i paguan punëdhënësi, 1.7% i paguan punëmarrësi, u hoq ky tavan. Pra për sa lekë ti merr, edhe për shpërblime të ndryshme që merr për vitëri apo për punë të mirë apo gjëra të ndryshme, performancë të mirë, do paguash sigurimin shëndetësor. Pra u hoq ky tavan. Duke hequr ky tavan, në 2013 mbledheshin 51 milion euro sigurime shëndetësore, ndërkohë që në 2016 arritin në 80 milion euro, pra 29 milion euro më shumë. E thënë ndryshe, në qofse në 2013 pesha e sigurime shëndetësore në financimin e shëndetësisë ishte 24%, pra 24 lek në 100 lek vini nga sigurime shëndetësore, në 2016 ka shkuar në 29%, pra 29 lek në 100 lek vini nga sigurime shëndetësore. Pra ky premtim që i bëri Partia Socialiste, jo vetëm që nuk e mbajti, por ishte një mashtrim kokë këmbë, se shqiptarët dinë që shëndetësi falas nuk ka. Vetëm parë në 90-s gënjeshin nga sistemi komunist që ka shëndetësi falas, ndërkohë që shëndetësia financohej nga puna e nënpaguar shqiptarëve, sepse shteti vetë i cili dhe i prodhonte mallrat dhe i shiste dhe i pagonte njerëzit, pra nuk mante as taksa sigurimi shëndetësor. Pra premtimi kryesor që i bëri Partia Socialiste dhe Rilindja shqiptarëve rezultoi mashtrim kokë këmbë. Pra kjo është e kryesore. Kodusi na bëri një panoramë të situatës aktuale. Unë do doja kush është programi Partisë Demokratike? Shikoj me shëndetësinë. Them drejtën, unë po bisedoj edhe me gazetarin po me ty dje kur propozuam të emision për shëndetësinë me herë tash me time. Në këto momente që po flasim për lëvizje politike kaj të mëdhaja, a e kanë vëmendje njerëzit të dëgjojnë për shëndetësinë? Por të drejtën duke menduar më tej e gjykova që mendimi tënd për të organizuar sot, pikërisht sot, kur shtohen para qytetarëve shqiptar zgjidhje të mëdha për të ardhmen e tyre politike, diskutimi për shëndetësinë është i vlefshëm. Është shumë i vlefshëm. Sepse sistemi shëndetësor në fakt patë të stepje në fillim, por pastaj jo, është normale se në pjesë parë folëm për lëvizje të mëdha politike, kjo situata e Shqipërisë është jashtëzakonshme ndërsi, ë? Dhe na jep duket sikur kur vetë për shëndetësinë do thotë dikush, çfarë do thonë të gjë këtu, po Shqipëria është kaq keq se s'bëhet më. Po, është vërtet kjo gjë. Megjithatë duhet të fol për shëndetësinë. Duhet të fol shumë për shëndetësinë për disa arsye. Së pari sepse sistemi shëndetësor është shumë i rëndësishëm për njeriu. Shëndeti është gjëja më e çmuar. Qose nuk është shëndeti, nuk ka asgjë tjetër. Qose nuk mbron shëndetin, nuk mbron jetën. Çfarë do mbrosh? Nuk mbron gjë tjetër. Pra, kujdesi për shëndetin. Sigurisht se ju të dy në profesion jeni mjek. Ne jemi edhe mjek. Dhe dini shumë mirë gjë. Kujdesi për shëndetin është thelbësor. Së dyti, niveli i shëndetësisë në një vend është i lidhur në mënyrë të ngushtë me nivelin ekonomik të një vendi, me nivelin social. Dhe thoja me respektin që ka shoqëria dhe shteti ndaj një individi ndaj njeriu. Së treti, është i rëndësishëm për kuptuar një gjë tjetër. Për kuptuar falsitetin e madh dhe propagandën absolutisht jo realiste, të cilën e përdori e majta shqiptare, linja shqiptare, që në fushatën zgjedhore të vitit 2013, duke hedhur atë ide pa vërtet të shëndetësisë falas. Më më kujtohen debatet që kam bërë në atë periudhë elektorale me zotin Beqa, dhe ishin në emision kur e hodhi për të parë idenë shëndetësi falas, dhe unë thash qartësisht që nuk ka shëndetësi falas.
nuk mund keqen si fare, vetëm gënjeshtër. Në fakt, të debatë janë bërë në këtë studio, dhe më zonë. Asë nuk mund të realizohet. Kanë gjeni pranishëm? Pse? Sepse shenësia kushton. Dhe kushton shumë. Përveç 2-3 vëndet e mdhaje që kanë bugjete gjigande për mbrojtjen, shenësia është përfaqëson shpenzimet kryesore në pjesën tjetër të shteteve nga më të rëndësishme të botës. Është bërë kushtueshme dhe do bëhet akoma më kushtueshme nesër. Pra qytetarët paguajnë. Paguajnë nga taksat e përgjithshme apo paguajnë nga kontributet direkte që japim shenësinë, kjo është një problem tjetër organizimi dhe mënyrë që kujtimi paraje apo paguajnë. Nuk kemi parë, nuk kam dëgjuar diku që të vijnë parat nga qielli për shenësinë edhe mos paguajnë njëri, paguajnë të gjithë për shenësinë. Ose paguajnë nga taksa. Ose ta marrin direkt për shenësinë kur ti e di ku paguajnë për shenësinë, është një problem tjetër ku mund të ketë diskutime. Ne jemi të mendimit që duhet qytetarit ta di sa paguajnë për shenësinë, që i paguajnë për shenësinë, që këto para mund të dorësohen pasaj nga politikat dhe nga qeveria, ti çoj aty ku të mbushi thjesht ato vrimet e saj ku i gjendin më të dobta pikat e tjera. Pra, u përdor si një element spekulativ. Së katri, që të kesh dhe të flasim atë që është iluzive dhe patë dhe jo reale, shenësi falas, do me thënë, do thotë që shtetit të përdori për shenësin në rreth 15-16% të GDP-së. Që gjithse kush, pa vëna si paguar asin lek direkt, pa kontribuar farë, që kojtë marrë në shërbimin shësorë, si që duhet marrë ku do në gjithë nësionet. Në Shqipëri, shpenzimet për GDP-in janë për shenësin vetëm 2.1% të produktit bruto të GDP-së. Pra e shikoni sa larg jemi. Pra jemi absolutisht krejtësisht në një fushë të gënjeshtër dhe u mendoj që dështimi më i madh i të majtës shqiptare, i rilindjes shqiptare në këto 4 vjet, përveç krimit, drogës që folëm, është dështimi i madh që patëm në sistemin shenësor. Sepse erdhën me premtime absolutisht gjigande dhe iluzive, do si që qiejt këtu për shenësin, dhe i nanë semi shenësor shqiptar më keq se që ishte për para, apo apsë pak më mirë se që ishte pak për para. Pra, morën votat e njerëzve, duke gënyë e shenësi falas, dhe tashmë kërkojnë të gënyë e njerëzve me disa të lumbace, duke të reguar disa klema apo bisuri kirurgikale, dhe në shumë sa të bukur janë këto, se i kemi si të bukur këto, sikur shqiptarët të jenë nga ta Indianë dhe Amerikës dikushme, që gënjeshme pasyra. Dje, Zoti Rama, unë e pashë që vajtin në QSUT, në qëndër në sterilizimit. Dhe fori vetëm për dhe instrumentat kirurgikale që ishin atje, që si sterilizohen, sa të mirë janë, sa të bukur janë. Nuk tha asnjë fjalë për premtimin që bëshën si falas. Nuk tha asnjë fjalë për reformat e domozoshme të mëdhaje që do të bësh sistemin shenësor. Nuk tha asnjë fjalë për nivelin e mjekimit të smurëve në tërsi, për nivelin e prevenimit të smurëve, për nivelin e tumoreve, pa nuk tha asnjë fjalë realisht për ato zhvillime reformash dhe ndryshime të mëdhaje që ka nevojë shenësia shqiptare. Pse nuk tha asnjë fjalë? Se nuk janë bërë këto. Nuk e bile përkundrazi. Edhe në ato sektor që ishin bërë hapa pozitive përpara, siç është kujdesi pastor në Shqipëri, që shkuar deri në procesin decentralizimi të thellë, u kthye mbrapa, duke e centralizuar thellësisht, duke bërë që edhe infermierët në fund apo sanitarët në fundit në qendrën shëndetësore më të largët të Shqipërisë, ta mbrojë ministri i shëndetësisë. Por mos fol pasaj për spitalet, të cilat në cilën nuk kanë bërë zhvillime absolutisht strukturale dhe të rëndësishme, organizuese dhe zhvilluese të tyre në këtë proces. Çfarë bëni ju zot ishte on kur tiene? Nga ana tjetër do them një tjetër, sipas të dhënave të OBSH-s, që është Organizata Botërore e Shqipërisë, e Organizata Botërore e Shëndetësisë. Shqipëria është vendi me kujdesin më të keq ndaj pacientit. Gjë që la matet me tre elemente. Matet me nivelin e financimit, i cili është më i ulti në botë, në Europë. Ne jemi të 260 dolarë për fërbolësi e vitë, kërë Macedonia ka rrëtë 500. Në nivelin e mjekë, numërin e mjekëve, ne jemi 1.15 mjekë për 1.000 banorë, kërë Macedonia ka 2.7, mesare europiane është 3.5. Me numërin e shtretërve, ku ne jemi me rrëtë 2.6 shtretër për 1.000 banorë, dhe mesare europiane shkon të 4 gjusëm, vedhe Macedonia që shafën e shë ka 3 gjusëm. Pra, duke bazuar të indeksin, ne jemi në nivelin më të dobët, më negativ
për kujdesin e smurit. Çfarë do bëjmë ne? Patyshim unë kam thënë dhe tjera, sistemi shënësor është sistemi më i komplikuar, më i vështirë, më i kushtueshëm, më i elaboruar që ka bërë mendje njerëzore. Dhe nuk e them unë, po e thot Parlamenti Evropian. Konceptet tona në zhvillimin e sistemit shënësor shqiptar janë së pari mobilizimi i të gjithë elementëve që mund të rrisin financimin e sistemit shënësor shqiptar. Duke thënë që shqiptarëve qartësisht nuk ka shënsi falash. Është gënjeshtër shënsi e falas. Sepse sot qytetarët shqiptar paguajnë më shumë se çdo tjetër. Sot shqiptarët paguajnë mbi 50% të shpenzimeve që bëjnë për shënsi nga xhepi i tyre. Paguajnë kur shkon te stomatologu, paguajnë kur shkon në farmaci për të marrë ilaçet, sepse shumë pak është niveli i rambursimit. Paguajnë për spitale ku shkojnë. Paguajnë për vizita dhe ekzaminime speciale dhe aq më shumë paguajnë pasaj në dorë kudo pikrisht për të marrë një shërbim shumë skarco dhe shumë larg standardeve të shërbimit shëndetësor. Pra ne do bëjmë dhe duhet të bëjmë, absolutisht do luftojmë që të rriten financimet për shëndetësinë në dy elemente të mëdhenj. Së pari duke rritur buxhetin e shtetit, jo duke pas 2.1% të GDP-së, të produktit bruto, po duke shkuar mbi 3.5% dhe duke konvertuar pagesat direkte që qytetarët bëjnë, që sot janë rreth $110 për frymë popullsie në vit, në kontribute direkte në sistemi sigurative, që të futen në një mekanizëm i cili jo vetëm të bëjë që unë të shkoj dhe të marrë një shërbim të denjë pa paguar direkt në spital, por të shfrytëzohen edhe për zhvillimin e sistemit shëndetësor shqiptar në tërësi dhe për mekanizmin e sistemit shëndetësor shqiptar dhe jo për shkuar pasaj në xhepat e 2-3 vetëve. Tjetër, absolutisht do të bllokojmë të gjitha shpenzimet dhe financimet gjigande të disa mega projekteve absurde, si janë disa koncesione, të cilat japin shpenzime gjigande, pa dhënë asnjë rentabilitet, nuk hasen në asnjë vend tjetër të Evropës, dhe realisht janë krete të papajtueshëm me vizionin e decentralizimit, vizionin e konkurrencës dhe të zhvillimit lehenar të sistemit shëndetësor shqiptar. Nga këta padyshim më famë keq është ai check-up-i famshëm, në cilin po harxhohen minimalja 6 milionë euro në vit, dhe unë nuk di deri tashti të kem lexuar ndonjë konkluzion të këtyre shpenzimeve të mëdha. Ku kem arritur? Çfarë konkluzioni ka? Çfarë ka përmirësuar kjo gjë shëndetin e qytetarëve? Çfarë benefice ka sjellë qytetarëve? Nuk shoh gjë, nuk ka asgjë. Nuk kam gjetur asnjë raport zyrtar. Më vetëm zyrtar, pas një studim shkencor, që të më thotë, si pasojë e këtyre shpenzimeve ka të ndajë, për në vendin tonë shpenzimet të ndajë, ti jemi realist. Këto metodë nuk i përdorin as vendet tjera shumë të pasura, se janë absurde, nuk kanë rentabilitet. Çfarë benefica ka pasur qytetari shqiptar? Sa është përmirësuar së mundshmëria? Sa është zgjatur jetësia e qytetarëve shqiptar? Sa është përmirësuar shëndeti i qytetarëve shqiptar? Nga këto dëna që kemi, nuk i shoh të gjitha gjikundi. Pra, tregon që është një spekulim, është një përdorim absolutisht spekulativ i parave, keq përdorim i këtyre financimeve, që nuk shkojnë në interes të lidhimit se me shënësor dhe asë në interes të shëndit qytetarëve, po shkojnë diku tjetër, në në shumë dëshimte, pra ne jemi absolutisht vendosur të blokojmë kresi të shpenzime gjigande për shtemin tonë shënësor, të cilat nuk japin asë profit për qytetarë shqiptarë. Si shqiptin dëshimet e fundit në Ministrinë e Shëndetësisë? Qëko? Kemi një ministra. Nuk ka asë rëndësi. Këtu politikat i ka majoranza e sotme, i ka rilindje sotme, programin e shëndetësisë e ka bërë rindje sotme që është sot. Ballafaqimin ne kemi me qeverisën e sotme. Nuk e kam as pak me emrat veçanta njerëzish. Dhe sado që mundroj ministrat, prapë se prapë ballafaqimi do bëhet me atë që ka bërë kjo qeverisje, kjo majorancë, e cila në sistemin shëndetësor shqiptar jo vetëm që nuk ka bërë gjë, por më mendoj që ka përkeqësuar shumë gjendjet si pasojë e politikave absolutisht arbitrare, e politikave centraliste të thella, e keq përdorimit të financimeve, e politikave që kanë ndesh me linjat e zhvillimit të Shqipërisë dhe të sistemit shëndetësor shqiptar, duke bërë që në këtë periudhë sistemi shëndetësor shqiptar të qëndrojë si një kënet, për cilën padyshim
përgjësinë kanë ata të cilët premtuan qiejt në 2013, premtuan shenjë falas dhe sot as nuk guxojnë më të përmendin termin shenjë falas. Dhe Kodusi, kishtë diska përshtuar? Po, profesori përmendi një nga elementet kryesore të programit që ka Partia Demokratike, që është financimi dhe përmirësimi i saj, sepse është leva Arkimedit që e çon para një shërbim shëndetësor sa më të mirë, por programi jon është tërësor, pra i prek të gjithë elementet e sistemi shëndetësor, sepse nuk mund të përmirësojmë një shërbim shëndetësor apo një sistem shëndetësor me arnimi ose me ndërhyrje të pjesme, po vetëm ndërhyrje tërësore. Duke filluar që nga ridimensionimi i Ministrisë së Shëndetësisë si një institucion politikbërës, që nuk merret me ofrim shërbimesh, me bërje tenderesh apo me emërim personeli, spitalet duke kthyer në institucione të vetë menaxhuara, qendrat shëndetësore do të kthehen në institucione ku mjekët e familjes do të jenë profesionistë të lirë, ashtu siç janë në Maqedoni, siç janë në Greqi, siç janë në Itali, pra do të jenë të motivuar për të ofruar një shërbim sa më të mirë, për të eliminuar korrupsionin e emërime në punë dhe pacientët do të jenë më të kënaqur. Një nga elementet kryesor tonët është ka të bëjë me personelin shëndetësor, burimet njerëzore në shëndetësi, që sot është një problem shumë i madh. Keni parë raporte apo intervista të ndryshme për ikjen e personelit shëndetësor. Rreth 3 vitet e fundit rreth 435 mjek specializë mjek familje kanë ikur në Gjermani. Dhe kanë ikur për arsye sepse nuk kanë kushte pune, kanë represion politik, 2000 mjek familje nga Lushnja kanë ikur sepse i përndoqën politikisht, vetëm pse ishte djali doktori, ishte komisioneri i Partisë Demokratike në 2013, e hoqën nga i vend punën dhe çuan disa fshata më larg, pra represion politik, rrogat ulta, trajtimi jo dinjitoz, pra personeli shëndetësor ka humbur dinjitetin. Sigurisht që ju ka qenë në korrik ndryhimin në këtë pikë për ta frenuar këtë. Ka qenë në korrik 2013 pa urritur rrogat, 0 lek, 4 vjet pa urritur rrogat. Pra një për herë të parë jetë 25 vjetë janë vënë në konflikt të hapur mjeku, personeli shëndetësor me pacientin. Pra të gjithë këto elementi kanë detyruar. Në fakt kohët e fundit kemi disa ndryshime për sa përket trajtimit. Nuk ka patur fare në këtë drejtim përkundrazi, por po të pyesësh mjekët, sepse mjekët e dinë këtë punë. Bile ka shkuar në tutje ku shumë mjek janë në ndjekje për muajin e fundit po në ndjekje penale për shkak të gabimeve mjekësore, të cilat në të gjithë botën nuk trajtohen penalisht, po trajtohen me akte administrative. Pra të gjithë këto elemente kanë bërë personel shëndetësor tik. Sigurisht ne kemi masa, një plan masash për në radhë parë një raport të ndaluar. Ne nuk i ndalojmë dot se mund t'ikën, por për të përmirësuar ambientin, për të mirësuar kushtet punës, të japim mundësi atyre që të zhvillohen profesionalisht, të menaxhohen më mirë këto institucione shëndetësore, të trajtohen më mirë ku rrogat e personelit shëndetësor në Shqipëri të jenë dinjitoze krahasuar me kolegët e tyre në rajon, me qëllim që ato të qëndrojnë të punojnë në Shqipëri. E para, e dyta, kemi plan për të rritur numrin e studentëve që të hyjnë do studiojnë për mjekësi. Minimumi duhen dyfishuar. Është plan për të ngritur një universitet tjetër mjekësor, sepse normalisht duhet një universitet mjekësor për 1 milion banor, me qëllim që të përballojë nevojat që ka vendi për personel shëndetësor. Sepse sot në Shqipëri diplomojnë diku ke 250 studentë në vit, ndërkohë që po kaq është dhe ritmi i atyre që dalin pension. Shifra ulët besoj. Ritmi i atyre që dalin pension, pra shifra ulët duhet rritur. Vetëm në fillim të vitit 90 kemi dalë 450 veta në vit diplomohesh në vit, kurse tashmë që kapacitetet janë më të mëdha, këto janë më të ulët. Pra, ky është një nga elementet tjerë kryesor të programit ton, është personeli shëndetësor për të trajtuar ashtu siç duhet me qëllim që të ofrojë një shërbim shëndetësor sa më cilësor. Të shëhu jemi minutat e fundit të emisionit, diçka për ta përmbyllur. Jo, padyshim unë shoh me kënaqësi diçka që jam i bindur që debati për sistemin shëndetësor do të jetë një debat kryesor edhe kësaj fushate rare që vjen. Kjo sepse tregon që sensibiliteti i njerëzve ndaj sistemit shëndetësor po rritet. Dhe kjo është një premisë që ka hapësirë për të zhvilluar dhe unë mendoj që do të jetë një shtytje për të zhvilluar, por ne duhet të jemi shumë të sinqertë me njerëzit. Ne nuk duhet të jemi shumë sinqertë për të shpjeguar gjendën reale të sistemit shëndetësor, rrugët e zhvillimit dhe pa bërë ato, pa hedhur ato gënjeshtra dhe mashtrime absolutisht surrealiste që e majtë hodhin 2013, të që sot tashmë absolutisht do të gjykohet dhe pikërisht për ato që gënjeshtra 2013, për ato spekulimi që bërin 2013, cilat fatkeqësisht disa njerëz i besuan, një pjesë qytetare i besuan, e mbinu që i besuan dhe influencuan që të votojnë edhe për ta në 2013. Por tashmë duke bërë bilancet, unë shoh me keqardhje që ne jemi në një situatë katastrofale në sistemin shëndetësor shqiptar. Absolutisht. Kërkohen masa të rëndësishme, shumë të thella për të zhvilluar sistemin shëndetësor shqiptar, jo vetëm financimit, por edhe në nivelin e menaxhimit, në nivelin e decentralizimit, në momentin e diversifikimit të burimeve të financimeve dhe diversifikimit të sistemit sigurimeve për sistemin shëndetësor, në nivelin
e dominimit të kujdesit parësor nga profesionist i lirë, në kthimin e spitalit, në konceptin e spitalit ndërmarje, në konkurencën që do zhvillohet, pra në shumë një ngjërsi shumë të madhe të hapësirave të organizimit, të financimit, menaxhimit të sistemit shëndetësor dhe sistemit siguratif për sistemin shëndetësor, të cilat padyshim janë pjesë e programit tonë. Ne i kemi tashmë pasqyruar, do t'i paraqesim pranë elektoratit, pranë qytetarëve shqiptar kur fillojnë paraqitjen programet elektorale. Tashmë i kemi përpunuar, i kemi konsultuar me kolegë, me mjek, me specialist, me menaxher, me ekonomist në të gjithë hapësirën e vendit. Kemi shkuar në gjithë qytetet e Shqipërisë ku kemi bërë konsulta, kemi dhënë që mendimet për të gjë dhe tashmë në momentin që e duhur, sepse ka një kohë kur paraqitet para qytetarëve një program me një forcë politike, ne do të paraqisim tashmë të mirë formuar, të mirë hartuar, të mirë përgatitur dhe realist programin ton për sistemin shëndetësor shqiptar në periudhën qeverisë së ndashme. Dysheu dhe Koduzi, unë falenderoj që kishat në emisionin Këmbëshërim. Faleminderit. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ky ishte Këmbëshërim për sot. Ishim me Tritan Sheun dhe Gazmend Koduzin, pikërisht kryetari dhe nënkryetari i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Ata sfohën konversimet e tyre në lidhje me situatën politike, por duke fokusuar veçanërisht tek sistemi shëndetësor shqiptar. Unë le të takojmë sërish në emision të ardhshëm. Bashkë, natë mirë. Natë mirë. Natë mirë.